Një gjë se ti ke faj. Kjo, s'ka ma të portë se çka Gerta Gixhari. Bravo. Të betona, bro, shumë zemrën e zeza ka, bro. Sytë e sajna të tardhut se si ka. Qysh Po këshirë, dëgjoj ah, pak kush është kjo? Gjesti. Po ti për shembull për aq kohë sa ke pas këtu me Eglin. Ndjen që në ndonjë moment të caktuar ose dy momente të caktuara mund të jetë kështu si ndjesë, sepse mbase nuk ka funksionu apo nuk Ndjesë? Po. E ndjen. E kom kry. Po, okay. Super. It's okay. Po vallai. Po i përket atij, është personale, pse nuk i kërkojmë ne kërkojmë Kur ka shku, veç ju se keni Jo, pa kur atë ka e shku. di unë, absolutisht. Ju se keni pa kur ka shku. Unë s'po i them bëje, unë po i them Jo, a ma, ndjen. ty ke Jo, ti unë pa. po, po, normal, po normal, unë nuk, unë s'jam një, unë s'jam mirë as atje. A thotë se As Gerta nuk erdh ky pro me mu foli, e hinën pak tani, edhe kem qiti pak pi halu, cafi paranoja më heki. Se s'kash mirë, vallai, nuk jam mirë për një Mbrëm, vetë e edhe unë di, e keq. di, mbrëm, po Edhe po mungon prezenca saj, edhe unë E për di, një e keq di që vetën. të mungon. Po, E, e di po, që pe. Për patjetër se folëm dje unë. Tash ti që keshi unë e vlla, që keshi tash ti unë, ty mos t'intereson, është një moment tjetër që unë e bona keq. Po vlla, Tash ti keshi, s'mund ndoshta trish tash gjithë ditën po tu ndoshta qajt, ka o vlla, vonë. asnjë Që po njeri. tani ty. Qa do i bi me qajt gjithë ditën tash, i po i do Jo qajt. mërë, po me kajta diçka kishin bo. Ti se ke dashur kur që po kanë. E di, ato kam Po, thënë unë. normal, po në kajta fillon të nguc, nuk kajta, ha, të marru lët tash. Shiko, gjëja është sipas ndjesive. Në rast se e mendon Jo, e një gjë ni- kështu, e ni duhet ta veten, veprosh e ni. ashtu, se në të kundërt duket, edhe Jo, e më ni keq veten, është kur po. duket edhe e bën fake. Po, jam i lumtur, Por, edhe pse jam më i lumtur jam. e rëndësishme Jo i është- mërzitur, jam më i lumtur jam. Që? Po një me ka dalë. Ajo qetësu kam Se përshtypjen. o konë shumë keq, edhe ajo e thonë. Edhe ajo e thonë. Dytë, të merrin a konë. Unë ja kam frikën vetëm Unë më i kontestimeve lumtur që jam, mund të ketë pasha pas Zotin. jashtë. Se, o, nëse ti kishe nejtë qëtu hala kështë vazhdu, ish... Jo, ka bërë zgjedhjen e duhur. Po, Për shëndetin mendor ka bërë zgjedhjen e A duhur. disa i lumtur jam, i di nuk e ki. Po mu bish po më kujtohen do sene, do qysh kom kesh me to, qysh. Sido qoftë. Qysh jam përlae, qysh a din, Po, qysh bime jam, se qysh janë normal ardhur këto situata që unë i kum bo keq për Kujtohet shembull, Jozi, e, mo. jo, a din, ajo tu kuptu. Dhe pi menoj do sene, bro. Po, po. Nuk është që po kënaqesh, ta valla. Tash ti, sa herë Po që më ndihesh me hek vetëm shko te vetë. Jozi. Ha? Sa herë të ndihesh vetëm shko te Jozi. Nëse sonte ndihesh vetëm, dhe ke frikë. Ose ke zeni këtu mbrapa. Shiko, e rëndësishme është Bëj që qafi trash ti grup. ta bësh një reflektim me veten Ore, është tënde. hera dy që marrin klub Se këtu gishtin e drejtojnë të gjithë njerëzit. Do me të lëmë pak lukë. Kupton? E di, po. Nga që i ke. E di, unë e krejt, e kum folën me ta natën që o dol, kum fol jashtë, me ta në kamera, veç vetë kesh, kam fol sa kum Se ujt. mos je ti, ore, që vjen me E di që më ka një. Po edhe në dhomë trefimit, kur këtë dal, i fola, pak sa patëm kosë aty. Po apet isha ma qenë në video në Prime, që është mirë, ja kom lyp, Por, Besoj se duhet bëj. ja kom lyp, isha ma qenë. Që është mirë, të kesh do me pa në video, më thonë, halo, mirë jam, Besoj sonte unë video ose aty live në studio duhet të ketë një komunikim. se- ishala, ishala. Qoftë edhe nga Xhibani, se edhe ne jemi shumë merak si e ka babin Po dhe, Xhibani. po, që, po. Po besoj do e kemi një përgjigje të pakën të Eglin, se doli jo në pranë. Besoj se po, për të dy. Tash i me Ambrin ç'a bëhet, se s'po e shef një.